Çdo gjë tjetër e natyrës, siç u tha deri më tash nga parafuesi që kishit në linje, është spekulim pa përgjegjësi për fjalën publike dhe me qëllim manipulimi të opinionit. Nëse lëshohem në tilla nivele, atëherë lideri i LDK-s, Vjosa Osmani si presidente, janë personat që në kuadrë të LDK-s, kur kanë votuar rëzimin e Albin Kurtit, kanë qenë kundër partizë vetë dhe lideri ty në natë voti sa Mustafa, nuk e kanë votuar rëzimin e ti, dhe kanë qenë pjesës qeverisës ti, apo heqës kuvendit. Kështu që ky lloj tendence për të shfaqur, të transformuar dhe të mos them përplasur, amisur, nuk qëndron. Të gjitha spekulimet se gjëja Partia Demokratike pas ka bërë një marrëveshje për bashkëqeverisje, se po planifikon të shkojë në një koalicion e të tjera me Lëvizjen Vendosi, janë thjesht spekulime.